Besimtarët katolik të Shkrelit në Malcinë e Madhe dhe të Velipojës festojnë festën e shenjtë të Shën Kollit. Në kishën e Shkrelit u kuremtua mesha e kësaj feste, ndërsa i ftuar për të udhëhequr meshën ishte Ipeshkëvi i Vaudesit, Monsenjor Simon Kulli, i cili dha disa mesazhe të forta për vështirësitë në të cilat ndodhet shoqëria shqiptare, e cila sipas klerikut po rrezikon të mbytet në një detë me ujëra të këqija. Kur si shenjt nuk mund të bëhemi nëse merremi gjithmonë me punët e tjerëve, nëse jemi gjeloz, nëse jemi që flasim gjëra që s'duhet për me fol, nuk e mendoj që ajo na ndihmon që të ecim në rrugën e shenjtërisë. Të njëjta gjëra janë edhe në ditët e sotme: lufta, korrupsioni, papunësia, gjitha gjanat që shumë na rrethojnë edhe në botën e sotme. Ka nevojë familja jonë, ka nevojë populli jonë sot për ndërmjetësinë e Shën Kollit. Ka shumë varfëri dhe mjerim, po thellohet çdo ditë më tepër varfëria, papunësia, njerëzit që vuajnë, njerëzit që kanë nevojë. Një jetë të çthurur, një jetë jo morale, që për çdo ditë dëgjojmë lajme të hidhura të jetës së mbrapsht dhe të krimeve të ndryshme. Njerëzimi sot edhe në vendin tonë është në det të këqijave dhe rrezikon që të mytet. Monsinjor Kulli tregoi se cila është thirrja e kishës por dhe e Shën Kollit që të gjithë besimtarët e krishterë të jenë të shenjtë në jetën e tyre. Jetën tonë ta drejtojmë sipas mësimeve të Zotit dhe do të shohim se çfarë lumturie dhe gëzimi do të gjejmë në shpirtin tonë dhe në jetën tonë. Shën Kolli që sot e nderojmë na fton në pastrimin shpirtëror të njerëzit, që të largohemi prej mëkatit, prej të këqijave. Na mëson që të çlirohemi nga skllavëria vetvetes, nga egoizmi, që të jemi më të kujdesshëm në dëgjimin e zërit të Zotit që i flet zemrave dhe shpirtrave tanë çdo ditë, duke i përgatitur më së pari zemrat tona e pastaj duke ndihmuar edhe të tjerë që t'i afrohen kishës. Mesha në shetë nga kisha e Shkrelit Malcinë e Madhe u transmetua drejt për drejt nga StarPlusTv.